Po, për sa i përket mbrëmjes kur u ngrit droni, me sa diun ti ke një nga dubluzet që janë veshat nga futbollistët e zotron ti, çfarë Po, kujtime shkje dhe si është përjetuar ajo në Kosovë, jo vetëm në ambientin gazetaresk, po edhe në shoqëri. E kam fanillën e Ermelenionit, veshë ratë natë, bile kur më ka ardhur, ka qenë edhe me Gjak, ose si Lenioni, si gjithë futbollistët tonë, i treguan atyre që nuk lejojmë dot dhe ta prekin flamurin tonë që është i shajtë. Ka qenë shumë emocionu se isha në zyre, tuk e gjiku ndeshen, bashkë me koleket edhe kur ndodhi ajo të njëtën ku edhe krenar për ato që bëndjent, por edhe të mirakosme se qëfar për ndodhë me ta. Provoja vazhdimisht, ti telefonoja, pasi kisha shumë meq aty, por vetëm vërë më kanë këthy përgjigje që jemi mirë, normal kanë pësuar disa grushe edhe në tunel, pas taj mi kanë treguar të gjithë.